Në pritje të vendimit të Bashkimit Evropian për liberalizimin e vizave për Kosovën, kuvendi i Kosovës ka vendosur ta fusë në funksion diplomacinë parlamentare për t'i bindur vendet e BE se qytetarët e Kosovës e meritojnë heqjen e vizave. Televizioni ynë nga burime brenda kuvendit merr vesh se kjo iniciativë vjen pasi katër shtete mike të Kosovës, Gjermania, Franca, Belgjika dhe Luksemburgu, kanë zbehur përkrahjen për liberalizimin e vizave. Përfaqësues të opozitës e pranojnë se në teren ka një propagandë rreth vendeve jo mike të Kosovës, e cila mund të pengoj liberalizimin e vizave. Deputeti i Nismës për Kosovën Zafir Berisha tha se kjo ishte arsyeja pse AK dhe Nisma u deklaruan pro një deklarate të përbashkët për liberalizimin e vizave. Propaganda e vendeve jo mike ndaj Kosovës ka arritën me bond vetën të një pjesë e eurodeputetve, dhe në këtë drejtim, pas një debati që patëm, erdhëm përfundim se përmes një deklaratet përbashkët, gjithë subjektet parlamentare, një drëtu këshillit BE-s dhe mekanizmave tjerë lidhur me çështjen e liberalizimit vizave, që është shumë e rëndësishme për Kosovën dhe qytetarët e saj. Kryeparlamentari Kadri Veseli pas takimit me antarët e Komisionit Parlamentar për punë të jashtme tha se në deklaratën e nënshkruar nga grupet parlamentare të kuvendit të Kosovës do të qartësohet qëndrimi kundrejt demarkacionit, jo vetëm me malin e zi, por dhe me shtete fshinje të Kosovës. Televizioni ynë ka siguruar kopjen e kësaj deklarate e cila ju është dërguar grupeve parlamentare nga kabineti kryeparlamentarit Veseli. Ne deputetet e Republikës së Kosovës jemi të përkushtuar për integrimin e vendit tonë në Bashkimin Evropian përmes fuqizimit të demokracisë, sundimit ligjit, lirive dhe të drejtave të njeriut. Jemi të përkushtuar për fqinësi të mirë, paqe, stabilitet dhe bashkëpunim të mirë me Malin e Zi dhe me gjitha vendet fqinje. Mëtej në deklarat thuhet se pavarësisht dallimeve që kanë mbi mënyrën e shënimit të kufirit mes Kosovës dhe Malit të Zi, koalicioni qeverisës dhe opozita qëndrojnë të bashkuar në qëllimin e tyre që ky proces të përmbyllet sa më shpejt që është e mundur. Duke marrë për bazë këtë konsensus parimor, ne si përfaqësues të popullit kërkojmë mirëkuptimin e vendeve anëtare të Bashkimit Evropian që qytetarëve të Kosovës të njihet e drejta lëvizjes së lirë në zonën Schengen. Ju njoftojmë se institucionet e Kosovës i kanë përmbushur të gjitha kriteret e kërkuara që dalin nga udhërrëfyesi për liberalizim të vizave. Thuhet në deklaratën e përgatitur nga kabineti kryetarit të kuvendit të Kosovës, Kadri Veseli. Deputeti i Nismës Zafir Berisha tha se AK e Nisma kësaj deklarate dëshirojnë t'ia shtojnë pjesën e tyre për demarkacionin me Malin e Zi. Jemi me një moment ku si subjekte politike, si grupe parlamentare, me që afati jo shumë i shkurtë, për mes një deklarate me garantu se zgjedhjen e kontestit midis Kosovës dhe Malit Zi për vin kufitare, do të vazhdojmë me mjete politike, diplomatike, ta zgjidhim. Në Komisionin Parlamentar për punë të jashtme thonë se kanë mbetur të diskutojnë këtë propozim të AK-s dhe Nismës dhe shumë shpejt këtë deklarat do t'u dërgojnë institucioneve të BE-s. Vetëvendosje nuk ishte përfaqësuar në takimin e djeshëm ndërmjet antarëve të Komisionit për punë të jashtme dhe kryetarit të kuvendit Kadri Veseli. Televizioni ynë nuk mundi të kontaktoj përfaqësuesit e këtij subjekti politik për qëndrimet e tyre për këtë hap.